Rinia ikën, po rroga se këtu bojnë hajgore me rinin. E merr me punu, ndoshta edhe po pritojnë edhe rinia me punu. Tash edhe s'ka edhe kush me punu, besa se kanë ikë rinia. Dobta ka Slloveni. Unë kur kam qenë tash se di. Ndoshta se kisha lshu, po na boni dredhia i shefi shqiptar. Si e sheh jetesën në vendin tonë? Jetesën në vendin tonë, po shihet. Rinia ikën. Na kemi metë qështu. Tash ta. Pse po ikën rinia, s'po ka puna, rroga? Po rroga se këtu bojnë hajgore me rinin. E merr me punu. Ndoshta edhe po pritojnë edhe rinia me punu, tash s'pe di, po tash edhe s'ka edhe kush me punu, besa se kanë ikë rinia. Në kështu ka pak e vetë çka të mundë me punu, sot mundë. E kishe lënë djalin tënd me shku në gurbet? Në nështë. A, në gurbet, po qysh bën edhe le me shku në gurbet? Po, qysh me nalë, s'rrin. Çka i the, kur e përcolle? Rruga, më ishalla të prin fati, ça mi thonë? E ktheu, a heq? Po normal. A t'dhimti zemra? Shumë, vëllai. A vjen shpesh? Po që tash ka shku, sa kom përpara në Kroaci, tash ka shku në Gjermani. Po që gurbeti i ronë, po ti je kon najherë? Po jam kon 4 vjetë Slloveni, edhe kur a kon Jugosllavia, kom punu kam, po asa di, po, kur bili pavarësia Kosovës, më kanë zonë Slloveni. Me 17 shkurt jam konë Slloveni. Qysh është Slloveni jeta? Unë kur kam qenë, tash po thujnë ka ndryshu, po kun, kur jam konë, ka pak ndryshim ka pas prej këtuhit. Çfarë page merrshe, kur je konë atje? Po, po do me thonë pak ndryshim ka pas. Çka? Paga, se konë, dobta konë Slloveni. Unë kur kam qenë, tash se di. Edhe lëshove, a? Jo, vëllai, ndoshta se kisha lëshu, po na boni dredhia i shefi. E ke pas shefin shqiptar? Shqiptar. E, pse more këta shefat shqiptar të bo dredhina kështu? Shqiptari, shqiptari qështu është. Pse çka Tash i, i kena mësu edhe të hujt. E çka punojshe? Ndërtimtari, ndërtimtari. Ndërtimtari, dredhinë të boni, as pagujke, as të jepke jo, pagën, a... me pagu, jo, me pagu. Po, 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 do me thonë që kur të vjen me marrë letrat e përgjithshme, ta bani një bilik ka pas qenë në Bajram edhe tha shkoni, tha shku të kthej, tha e kom gadit punë në, në Austri edhe shkojmë atje. Ku shku më na kish pas pjesë sigurimi për gjithë, më më kthy tani, u ktheva më tani në Kosovë. E kështu pse thonë që kur të vjen puna me ja marrë pagën, duhet që me ja lyp borxh shefa shqiptar atje. Po, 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 qata, de. Sa kështu kështu shpirtin me ta marrë këtë gjë punët e paga, Po, në qërë, krejt s'mund mi përzi njeri, se ka atë mirë, po. ka atë këqi. E të pagujke mirë shefi shqiptar? Qysh i na marrë vesh, po. S'ka pas problem. Po, kur ardhë puna te letrat? Te letrat, në, kallzova, e në orë, një ku shku ma një, ku shku atë dogana aty, po më thënë, ja, tha zotëri, tha, ti s'ki as lajmërim as sen. Më tha, viza, viza, tha, s'vlen, tha, ku s'ki lajmërim, ku banese. Po. Do të thotë na kish liru pej. E çka mujte, çka arrite me rregullu jetën këtu tu punu atje? Vallaj me rregullu diçka kështu të madhe, jo, po sabër mos me dalë me shtri dorë. Kaq ka qenë. Po, me të jap mundësia kishe shku apet? Jo, tash më kry 54 vjet, më tash kësa do ka pak. Jam edhe veteran i ushtrisë, marr ka pak rrugë kështu. E cili është gabimi që s'ja fal vetes apo për çka je pishman deri më tash me këto 54 vite the, a? Gabimi, pas mujtë edhe me kthy jetën, për shumë, e që të mend të sotit, që atë e kum pas mend, për nështë jo se ka, se njeri me provu e çdo sen mëson. Po. Nështë kisha ndryshu. Çka kishe ndryshu? Se po kthehem mbrapa 10-15 vite. Kisha ik pak ma larg, që aty tash ku është djali jam në Gjermani, edhe kisha punu pak më shumë, kisha marrë edhe fëmijë me veti. Faleminderit shumë për kohën e kalofsh. Respekt. Rinia ikën, po rroga se këtu bojnë hajgore me rinin. E merr me punu, ndoshta edhe po pritojnë edhe rinia me punu. Tash edhe s'ka edhe kush me punu, besa se kanë ikë rinia. Dobta ka Slloveni. Unë kur kam qenë tash se di. Ndoshta se kisha lshu, po na boni dredhia i shefi shqiptar. Si e sheh jetesën në vendin tonë? Jetesën në vendin tonë, po shihet. Rinia ikën. Na kemi metë qështu. Tash ta... Pse po ikën rinia, s'po ka po, puna, rroga? Po rroga se këtu bojnë hajgore me rinin. E merr me punu. Ndoshta edhe po pritojnë edhe rinia me punu, tash s'pe di, po... Tash edhe s'ka edhe kush me punu, besa se kanë ikë rinia. Në kështu ka pak e vetë çka të mundë me punu, sot mundë. E kishe lënë djalin tënd me shku në gurbet? Në nështë. A, në gurbet, po qysh bën edhe le me shku në gurbet? Po, qysh me nalë, s'rrin. Çka i the, kur e përcolle? Rruga, më ishalla të prin fati, ça mi thonë? E ktheu, a heq? Po normal. A të dhimti zemra? Shumë, vëllai. A vjen shpesh? Po që tash ka shku, që a kom përpara në Kroaci, tash ka shku në Gjermani. Po që gurbeti i ronë, po ti je ku najherë? Po jam kon 4 vjetë në Slloveni, edhe kur a kon Jugosllavia, kom punu kam, asa di, po, kur a bili pavarësia Kosovës, më kanë zonë Slloveni, me 17 shkurt jam kon Slloveni. Qysh është Slloveni jeta? Unë kur kam qenë, tash po thujnë, ka ndryshu, po kun, kur jam kon, ka pak ndryshim ka pas për këtu vit. Çfarë page merrshe, kur je kon atje? Po, po do me thonë pak ndryshim ka pas. Paga, se kon, dobta kon Slloveni. Unë kur kam qenë, tash s'e di. Edhe lëshove, a? Jo, lloj, nështë se kësha lëshu, po na boni dredhia i shefi. E ke pas shefin shqiptar? Shqiptar. E, pse more këta shefat shqiptar të bo dredhina kështu? Shqiptari, shqiptari, qështu është. Tash i, i kena mësu dhe të hujt. E çka punojshe? Ndërtimtari, ndërtimtari. Ndërtimtari, dredhinë të buni, as pagujke, as të jepke jo, pagën, a... Jo, me pagu, jo, me pagu. Po, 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 do me thonë që kur të vjen me marrë letrat e përgjithshme, ta bani një bili ka pas qenë Bajram edhe tha shkoni, tha shku të kthej, tha e kom gadit punë në, në Austri, dhe dhe shkojmë atje. Ku shku, më na kish pasek, pjesë sigurimi, për gjitha, më më kthy tani, u ktheva më tani në Kosovë. E kështu pse thonë që kur të vjen puna me ja marrë pagën, duhet që me ja lyp borxh shefa shqiptar atje. Po, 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 qata, de. Sa kështu kështu shpirtin me ta marrë këtë gjë punët e paga. Po, në qërë, krejt s'mund mi përzi njeri, se ka atë mirë, po. ka atë këqi. E a të pagujke mirë shefi shqiptar atje? Qysh jena marrë vesh, po. S'o pas problem. Po, kur ardhë puna te letrat? Te letrat në kallzova, e në orë, një ku shku ma një, ku shku atë dogana aty, po më thënë, ja, tha zotëri, tha, ti s'ki as le, le me mas sen. Më thash, viza, viza, tha, s'vlen, tha, ku s'ki lajmërim, ku banesë. Po. Do të thotë, na kish liru pej. E, çka mujte, çka arrite me rregullu jetën këtu, tu punu atje? Vallaj, me rregullu diçka kështu të madhe, po sabër mos me dalë me shtri dorë. Kaq ka qenë. Po, me të jap mundësia kështë shku apet? Jo, tash më kry 54 vjetë, më tash kësa do në ka pak. Jam edhe veteran i ushtrisë, marrë ka pak rrugë qështu. E cili është gabimi që s'ja fal vetes apo për çka je pishman deri më tash me këto 54 vite the, a? Gabimi, pas mujtë edhe me kthy jetën, për shumë, e që të mend të sotit, se atë kum pas mend, për nështë jo se ka, se njeri me provoj që se mësën. Po. Nështë kisha ndryshu. Qa kishe ndryshu? Qa po ktheje mbrapa 10-15 vite? Kisha i pak ma larg, që aty tash ku është djali, jam në Gjermani, edhe kisha punu pak më shumë. Kisha marrë edhe fëmijë me veti. Faleminderit shumë për kohën e kalofshi. Respekt.